Përshëndetje të gjithë, unë jam Alketa Berami, mësuese matematikës dhe jam këtu në kanalin tim të YouTube-it, duke ju sugjeruar që të lundroni në këtë kanal, të merrni informacion rreth viteve të kaluara, regjistrimet të cilat janë bërë në përputhje me programin mësimor të maturës shtetërore dhe në të mund të përforconi njohurit në lidhje me konceptet matematikore të marra në këtë program 3 vjeçar, pashtu mund të gjeni ushtrime tipike të cilat janë në provimet e maturës shtetërore me shpjegimin përkatës. Por gjëja më kryesore është që në të gjithë hapësirën e playlistas, e gjithë playlistave të krijuara kemi bërë dhe një përmbledhje të koncepteve teorike, të koncepteve matematikore në formatin teorik, duke përfshirë ato algebrik dhe grafik. Konkretisht jemi te funksionet eksponenciale. Në funksionet eksponenciale, në këtë video në parë, ne kemi logaritur të shprehim një urit që dim dhe të përmbledhim funksionet eksponencial. Konkretisht, po kalojmë. Na falni për të gjithë elementët të formatuar më parë, pasi kemi bërë me prerjet. Atëherë, jemi në funksionet eksponencial. Çfarë quajmë normalisht funksion eksponencial? Të gjitha funksionet të trajtës y baraz me a me eksponent x quajmë funksion eksponencial. Çfarë është aja? Aja është një konstante pozitive, por e ndryshme nga një. Konkretisht, në qovë se ne do të japim vlera ndryshorit x dhe do të marim vlerat përgjese të y-lonit, normalisht x-it mund të japim vlera 0, pasi a me eksponent 0 jep një, mund t'i japim vlera negative, pasi ne dim që fuqia ekziston me eksponent negativ dhe kthehet në një thyes. Pashtu mund t'i japim dhe vlera pozitive. Në trajtë të përgjithshme, nëse ne do të vëzhgojmë një hapësirë të funksionit eksponencial dhe normalisht po e zmadhoj pak ekranin dhe duke i ndryshuar vlerën as, çfarë ndodh? Shikojmë modele të ndryshme të grafikut të funksionit eksponencial. Kjo përsa i përket ndryshimit të vlerës së bazës së këti funksioni. Por një qovë se ne pra, ishim në hapësirën grafike të ndërtimit të funksionit eksponencial, ku aja kujdes duhet jetë më e madhe se 0, por e ndryshme nga një. Atëherë, në qovë se duhet vazhdojmë më tej, dhe nga vëzhgimi që ne i bëm grafiku të funksionit, duhet të themi dhe një specifik. Grafiku i funksionit e me eksponent x. Çfarë është, duke parë që si formë është e formës eksponenciale, ne shumë kollaj na duhet të bëjmë analizën e këti grafiku, duke ditur që eja është numrin e perit. Dhe çfarë, ne duhet të kemi parasysh që koeficienti këndor i e me eksponent x, kujtojmë bashkarisht që koeficient këndor ne kemi quajtur derivatin e parë. Atëherë, duhet ta marrim si shpjegim standard, e me eksponent x e ka koeficientin po e me eksponent x. Në çdo pikë me hapësirë x. Pra, koeficienti këndor i funksionit e me eksponent x është po e me eksponent x. Vazhdojmë tej. Por në qoftë se ne vërtet dim që dhe kemi përsëritur më parë që funksioni janë asjellti i kujt? I a me eksponent x, pra i eksponencialit, është i anasjell me atë logaritmi, ne shumë kollaj mund të them që të dy grafikët e këtyre dy funksioneve janë simetrik në lidhje me drejtën a bar y baraz me x. Pra, pasi këta janë funksione të anasjell. Tjetër, në përmbledhje ne duhet të kujtojmë dhe isha, çdo ekuacion i formatit y baraz a e re me eksponent këta, ku a-ja dhe k-ja janë konstante, është një model eksponencial. Normalisht ne do përforcojmë akoma më shumë njohurit në videot e tjera, duke gjetur dhe koeficientin këndor të këtij funksioni të dhënë. Kalojmë konkretisht në shembullin e marrë për sot, një ushtrim që bie dhe në provim të maturës shtetërore. Atëherë, në shembullin e marrë, në analizë ne kemi formën algebrike
Çfarë thuhet? Përdorni një metodë algebrike për të gjetur pikën e prerjes për secilin çift vijash të dhënë. Shpesh jepen formate të këtilla. Pra, janë dhënë vijat dhe ne na duhet të gjejmë pikën e prerjes. Ky ushtrim është i marrë nga botimet Peggy në formatin digital, ushtrimi numër 3, faqja 158. Çfarë thuhet? Por identik se ky ushtrim ka rënë në provim të maturës shtetërore. Tani, përmbledhim dhe një herë kërkesën, metodë algebrike. Pra, në duhet algebrikisht, jo me ndërtime grafik. Tjetër, për të gjetur pikën e prerjes, si kemi thënë, pika e prerjes, me çfarë metode, duke vendosur në një sistem vija dhe duke gjetur vlerën e ndryshorit x dhe më pas vlerën përgjese të y-nit dhe pika me koordinata, pika ose pikat me koordinata x-y, janë pikat e prerjes së çifteve të vijave të dhëna. Kjo është logjika që ne kemi përdorur dhe metodologjia për çdo lloj funksioni. Po në rastin ton, vijat janë dhënë të formës eksponenciale, konkretisht y baraz me 3 me eksponent x dhe y baraz me 9 me eksponent x minus 2. Forma algebrike, metoda algebrike që ne argumentojmë është që këto dy vija të kenë pika prerje, duhet të kenë të njëjtën zgjidhje, të njëjta zgjidhje do të thotë në sistem. Konkretisht vendosim vijën e parë 3 me eksponent x dhe më pas vijën e dytë 9 me eksponent x minus 2 në të njëjtin sistem. E zgjidhim algebrikisht, si është zgjidhja algebrikisht? Duke qenë se të dyja janë, të dy kanë të njëjtën bashkësi, më falni, zgjidhje si për x-in dhe y-nin, barazojmë y-net, pra krau ka unë e djathtë, pasi është i veçuar y-ni tashmë. Dhe ose zbresim anë për anë, nëse ju do të arrini ta bëni. Atëherë çfarë do të kemi? 3 me eksponent x baraz me 9 me eksponent x minus 2. Më pas, si do të veprojmë? Është një ekuacion eksponencial. Zgjidhja e tij është me metodën duke i shndërruar të dy anët e fuqive me bazat të njëjta, konkretisht me bazën më të vogël që është 3-shi, shndërrojmë 9-të, 9-ta shndërrohet 3 me eksponent 2. Kujdes! Përdor një klapat në eksponent, atëherë 9-të e shndërruam 3-shi me eksponent 2. Më pas, me qënë se të dyja fuqit në të dyja anët e barazimit i kemi këthyre me bazat të njëjta, barazojmë x-in. X-i barazojmë fuqit, konkretisht eksponentin x-i baraz me 2 her x minus 2. Kryem shëndërime, vetin e përdasimit dhe më pas kalojmë ndryshorin anë të majt. Dhe do të kemi x minus 2 x minus x baraz me minus 4 dhe vet x-i na del 4, por na duhet pika e prerjes, pika ka dhe koordinatën e dytë, që do të thotë e zvëndsojmë në vënd të x-it në një nga funksionet, konkretisht marë funksionin e parë, 3 me eksponent x. Pra, 3 me eksponent 4 me jep 81. Nëzësit ka dilemë, zysha po si do të veprojmë vetëm ke funksioni parë po dhe i dyti? Kujdes, po e heshim këtë dilemë, e zvëndsojmë dhe ke i dyti. Kur e zvëndsojmë ke i dyti, 4 minus 2, 2, 9 në të 2, 21, por the pa i zvëndsuar, si kemi thënë me qënë se kemi në të njëtin sistem të dy ekuacionet, zgjidhja e njërit është edhe për tjetrin, pra, ju mjafton të zvëndsoni në atë më të thjeshtin. Dhe, në dukje, lenzorim që x-i 4, y-i 81, pra gjetëm, normalisht pikën e cila është prerja e vijave të dhëna në funksionin eksponencial 3 me eksponent x dhe 9 me eksponent x minus 2. Ka që ishte përsa i përket përmbledhjes së funksioneve eksponencial dhe zgjidhjes algebrike të një prej ushtrimeve tipike të maturës shtetërore. Takojemi në videon tjetër në formën grafike dhe zbatimi në problema të funksionit eksponencial. Deri atëherë nga unë Alketa Bajrami, miropafshim dhe ju lutem mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim të YouTube-it.